Dhe këto gjëra nesër. Ora çfarë është kjo më? Kamaru, Rama, kamaru, kamaru, kamaru. Si pas ka dalë në terren. Oh, ka shkuar te rrugica Sanës. Kamaru. Për të bërë qeri. Rrugica shpresës. Është diktatura. Ualzo. Mirë mbrëmë. Ama. Dole në studio. Pa pra. Do dalë në mendojnë mos. Ka shkuar te lideri suprem. Emi në luftë. Pa. Po nërpresim rrjetën normale të transmetimit. Rrjetën normale të transmetimit. Ja, e këtë është megafonin ati tërre. Po këtë një lajmë. Të kopshëm, të zi, të keqë, të... Jo, një lajmë të mrekullueshëm. Rrjetën të mrekullueshëm. Nga sot, do filloj lufta. Pa. Lufta si sot aji. Sa kemi që e digjojmë këta. Ka filluar lufta. Ka filluar lufta. Edhe s'ka më diktaturë nga sot. Po, mbaroj. Posht, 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 posht. Posht e dirama, posht, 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 posht. Ose morë vesha. Thuja të që kam thënë unë, thotë, edhe ne digjojmë këte. Ja, kemi këtu lajmë. Ale, mi që stovi në i vazën e lullë. Po, pra ta, ma. E më ha më shpejt! Pa i merë erë, se është me parfum. E putha, nuk i mora e. Shko sa fukre ka shkruajtur. Ajo që ndodhi më 31 vjetor. Pa të shim! Pa, lorëcër, ajo që ndodhi? Ajo që ndodhi më 31 vjetor. Ishte s'ka gjase, ashtë gazetare në tonë gulletrara u. Ishte gjeja... Ashtë ka të notë të përkutën gjeja. Ishte gjeja më rëndë. Që i ka ndodhur. Dhe që krye narkotiku i bani popullit shqiptar. Aha. Krista Gjerama doja me shkru, po s'kisha ko. Edvin Krista Gjerama doja me shkru, po s'kisha ko. S'kisha ko a i, po s'kisha ko. Duke sulmuar fjallën e lirë. Po. Dhe o pozitarizmin. Opozitarizmin duhet rritëm dyrit të quna. Në Shqipëri. Një ka rritëm, rritëm. Por ne i themi ati qy. Por. Kjo rrugë nga sot nuk do të quhet ma rruga e Salës. Por. Ose do të quhet? Rrugë e shpresës pra. Do të quhet rruga e shpresës. Kështu e liris o gomar. Kështu thunë Olsi. Bravo! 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 Mirë Olso, mirë. Dr. Sala merë Olsi. Pulla mungon, Sala uron. Kamaru, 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 kamaru. E dirama, kamaru, kamaru, kamaru. Milja, milja, milja. Po e diktatura! Nesë.